Greqisë që janë patjetër që duhet diskutohet çështja e integrimit evropian edhe nga ana e Brukselit. Përndryshe, nëse lexoni me kujdes deklaratën e kryekomisionerës, e keni të qartë që jemi në fundin e fundit. Ashtu siç kemi qenë në fundin e vizave, vjen keq prej deputetës Ujkani që e merr mundin me thonë që o sukses liberalizimi viza. E kuptoni që jena 20 vjen mrapa krejt rajonin me lirinë e lëvizjes. Ky do të duhet të jetë reflektim i turpshëm. Nuk mundeni më krenu me një proces cilin e ka nisë para 15 vjetë, jenë kritiku qeverit e kalume për nga dalsinë dhe tash vjen këtu thua që kemi bo kurorzim të madhë. Plus që kjo është dhonë si dhurat, absolutisht dhurat për 25 hektarë të manastirit Deçanit, edhe pranimit marrëveshjes Brukselit edhe Torit. Nuk është dhonë si e drejtë e qytetarëve të Kosovës për shkak se kemi kalu procesin e transformimit e të reformave mrenda. Mjaft më me gënjeshtra, popullin duhet me dalë me ponë sy për situatën e realitetin në cilin jemi. Jemi me masa, jemi nën sankcione. Për politika zhvillimore, politika të gjelë për ta. Halo që ishet plastikës i një tupi ujë. Një kilovat nuk është tu për 4 vite të energjisë rinovueshme. E kuptoni, 5 herë është ty ankadi për panelet solare, edhe sot asë nuk shiet diku në horizont që mundet më realizu kjo ankad i energjisë rinovueshme. është turp mëre, është turp. Asë një ministrë nuk e keni këtu që vjen me dhonë logari. Ju, 4 herë e keni sabotu vetë parlamentin. Si jeni të interesum për debat demokratik, të argumentum, çështje kritike, dvenit e vjen këtu edhe do me i bo publikut lojka të kinë se pas ka progres në raportin e progresit.